Vdekja dy nënave të reja javën që lan pas në Elbasan dhe Tiranë ka sjellë reagimin e aktivistëve të shoqërisë civile. Me pankarta në duar dhe manekinin e një gruaje shtatzënë të lidhur me një kordon kartmonedhash, aktivistët kanë protestuar para maternitetit Koço Gjozhenit. Sipas protestuesve, vdekja e dy nënave tregon kolapsin në shërbimin shëndetësor, jo vetëm në kapacitetet dhe shërbimin ofruar, por edhe në mungesën e vlerave dhe të respektimit të drejtave themelore të njerëzit nga ana e bluzave të bardha. Vdekja e dy grave në një javë në maternitetin shqiptare tregon për një kolaps jo vetëm sistemit shëndetësor në kapacitetet dhe shërbim, por edhe një kolaps vlerash dhe respektimit të drejtave themelore të njerëzit. Duan leka ta qenër është jo vetëm pretendimi familjarëve të ndjerave, por edhe situata ku shpesh gjendet secili që vjen nga komunitet të varfëra përjashtuar në shoqëri kur përballet me dyert e spitaleve. Ndërkaq për aktivistët, ndryshime në vitin 2019 në nenin 96 në kodi penal për uljen e dënimin nga 5 vite në 2 vite për mjekim të pakujdesshëm duhet amenduar, pasi sipas tyre ka çuar në rritjen e rasteve të këtyre përmasave. Për fat keq, kodi penal ka ndryshuar neni për katës dhe nëse më parë ka qenë dënimi nga gjop deri në 5 vite burg, tani maksimumi i dënimit është 2 vite burg. Kështu që shikojmë që rastet kanë qenë gjithnjë më të shumta, gjithnjë më shumë njohim gra që për shkak të kushteve të vështira shëndetësore mund të kenë rrezikuar edhe jetën, por në rastet kur kanë qenë gratë pamundura ekonomikisht, edhe e kanë humbur jetën e fëmijës ose kanë humbur edhe vetë jetën e tyre. 34 vjeçare Etleva Çullhaj ndroi jetë pas abortit të kryer në spitalin Elbasani, ndërsa dy mjekët që kryen këtë procedurë vendosën në hetim për mjekim të palishëm. Ndërsa Mimoza Veizaj, 30 vjeçë, bëri një lindje natyrale më 28 janar, që zgjati rreth 12 orë duke sjellë në jetë një djalë të shëndetshëm rreth 5 kg. 48 orë pas lindjes ajo u largua në shtëpi dhe pas një dite shfaqi probleme shëndetësore. Pavarësisht u paraqit me shpejtësi në spital dhe bluzat e bardha i erdhën në ndihmë, gruaja nuk arriti të mbijetonte.